je les aide. Bon. Mirë dita, sot po ju prezantoj një model tjetër, edhe kjo një model shumë i bukur. Ngjyra është ngjyrë veje, edhe kjo është, edhe këtë ka bërë për komplet tavoline, tavolinë të vogël, tavolinë të madhe, edhe për mobilje. Do më thonë, janë gjithë se dje, sa copa? 5-6 copë. 6 copë, do më thonë. 2 për guzhinën, 4 për dhomën. Këto, këto janë më të shtrejnëta. Pa, pa, pa. Kush është interesuar, mund të lërë komente e kanali YouTube-it, për të parë, do më thonë, të sa le kushton. Ja, kjo është, e për tavolinë e mesit. Pa, e madhe, kjo është. Ja, dhe copa tjetër. Api të dje kështu? Ja, ja. Ska gjë burë një më një se duken ato. Ja, duken ato që është kështu. Duken, ja. Ja dhe këte. Po, shiko. Qësa të bukra që janë? Ja dhe këte. Janë shumë të bukra, shiko. Ja dhe për gota kështu. Ja. Edhe këte, kam dhe një gotë. Po, për gota, për... Për ujtën edhe për të... Ja. Për fidjan, për tabakane cigareve. Po, ato e... Edhe për ato. Edhe për kur të dhja dhe për ujtë janë shumë mirë. Kane, kur e vejmë kane pa. E zonjës. Ky ishte modeli për sot. Ju do të dëgjoni në videot e tjera.